Jeg kom një lajmë të shumë të mirë, Amir. Hajde për herë kohë, motër. Kom bisedu me Andin edhe me Donikën. Po? Se kom pas let as pak. Po këta jam pajtu, do me thonë, me vazhdu lidhja juve. mi mozën. Ma në fond, ta ma në përbomi një familje hareshve. Bashë një. Kompletume? Bashë e kompletume. Ola po, se unë e Andin e Donikën, si vloj e motër i logaritit. Ah, saj mirë. Bashë mirë. Zdi. Na e na mirë vesh ashtu me Hollën, kur kum dorë me Donikën, masanej... Jo, lama mu të pjesë. Hajde. Unë me Hollën, jena mirë vesh që mu pajtu me këtë situatë krejt. Edhe Holla u munu, nuk më mja hupë, se munohet kjo gjithë edhe pse ka një herë i dhënojna, po prapë kthehet edhe munohet. Edhe ta munu pajtu me juve krejt në regull, se unë nuk jam kunder për mu martu ti, po me ditë pak me kënë. Po shumë e mirë o kjo, pse? Shumë e mirë. Vesh një foto e kam për ty, tani masanej foljëm. Se e kom pa me dikën. Qka? Qa botash? Ku shoky? Ama të shpër të shpër. Shërë mësë më në tosh rrasisht, ka dhe mësë kina gjetë në e kom pa i dhe në i sënë. Bile dhe mësë që t'jo kënë o konë në dukët. Jo, janë në zezë, ma bukër. Jo, e kalon kërë, ta aja, pëshe. Se da në para kërën ti në konë atë. Mos. Së pëti qka për përzine, qka kene, qka për përzine? Dhe a petë full? A... Gjujke atë me qëkullota me të, një njërë kam full atë. A hajgari e ka bën me neve të ja? A për të neve ja ka cullë vidën? Venirë, unë ka dojnë rrugë, unë ka kërcnu. Unë e shumë mirë për një që të person, që këj person, vlotëm ja ka nëzi jetën, ja ka nëzi karierin, ja ka nëzi krejt biznisin. E nuk është në regull qështu me bëhaj gare ti, se kjo pi bjenë sigur ti mu kane pe pagume për marrë familje tonë. Dhe më me qenë problemi me kanë zirë mërë kjo përsen? Ka dalë, më ka dalë, më ka kërcnu, se pëdo në djallin. Këshyre, Bob, këshyre, arsha i kërcnem, këshyre a kërcnem qaj. Do me thonë, Petriti është djalli këtia? Po. Kjo pun ka marrë fond definitivisht. Fëm nërmarë që shme luve që kjo ka doshtë pëqillit ka pika. Ashtë të zbalë sen? Më ka dojnë rrugë, më ka dojnë në rrugë. Si më taku me ta me qëllim, më ka dojnë në rrugë. Së e më një thonë. Mu nuk mu do kështë ashtu heqë situatë. Farë, më t'ja po me kërë që ndollë një herë aty. As jokë me vërstë ka posë, para me nërë. Jo, prej teje se kom prit as pak. Seriozisht e kom. Ka bim jene. Kom mos qaru kjo pun. Ka bim jene. Po qa kom mos qaru mërë kjetë merë është? Ashtë do është më informu bili për të senë mu. Të marë. E që ju shaleti me Bobin? Aj, që sosën ka po? E ti ta shpudel apet me ta? Hajtë edhe të lojna më zvën. Pesëm që më ka dollë rrugës. E din rrugës, ta të dytë që të njëtjen, së ka po s'ka me dollë do në onë e ko. Shumë poshtë, Dina. Pastroj e moj fjallurin, kujna i tu i thonë të poshtër ti? Shumë e vogël ti e jem e më thonë mu të poshtër e familjës tonë, që kaq? Jo që duke ti poshtër, që e ko përdure djollin tënë edhe e që jashtë. I poshtër. Ti zbën as me dollë me ju e njëri. Hej. Katastrofë, ju kohë ju Mas pari që ki që si sjelje, nuk je, nuk kërkon falje publikisht para familjes, po ti ke met me në thonë i ve poshtër, e pa ftyrje vetë! So e me thonë, unë ka dollë rrugës. A di që ishmi mozën, mëse zgjatë ma shumë t'lutna. Për që t'fjallë që e ke thonë e poshtër, ki me pagu shtrajt. Që ka që? Ka pe djallin edhe t'lutna, ljargohu. T'lutna mi mozë! Qu! O përri. Poshtër. E kjo ka... Ta isha vëllë e kipër për kjo me një krem banon e të bëm budoll njeri këto. A je ka edin mërë vlojan që e t'u bo? Të merë. Sen si jam ka marrë veç. Besëm një më ka u fija musta. Ani, anive, e poshtër. Ka pja telefon? Qoja, më sta shë qëtu. Sen s'po vynë bas telefoni. Hekma. Jo, na vynë telefoni, këshurum naj sen. Naj foto, mos përgjim. Jo, mos ja preki bile. Mos përgjim në anë njës, Kjo me më thonë mu e poshtër. Njëse e mbrushe. Ah, toleron mërë e vetin a ki pak gjaka. Qysh mund është me leju një gru me të avot të poshtër, kejtë familjen me ta përqa? Mirë më kam me lejmë se ka ditë edhe kjo e s'full se këtë gjekë. A e ke ditë ja? I më shëftë të këtë gjekë. Ja e bre s'far ditë një mërë me zbani hajvare. A që ta e kanë rejmë duke të ta?
E ky dash dash. Unë kam pas probleme, më kanë kërcënuar ata. E di, po, po. Jo e dini. Po çu çike lidhje çështo. Ës kontekst. Kalcova groni, e kum një prej Gjonit e prej Naimit, a, për një me ke qelë partijen? Që e gërë për duke ta? Besni, kune e kom qelë partijen, po une kem thema në hak. O... Më thea është e kanë marrë në hak. Qysh? Une kom njës jenë burg, kanë marrë hagit, kanë marrë, kanë quqë atje. O ma Gjon, Gjonit për e ditë se qeshe telefonin, bilu mërzit, ako, adin, Gjonit... Kur shtat, në hak, une... Po, Naimit më thea, e shku mërzitën për bes. Naimit? Naimit Trak tiri telefon, s'ka qasje, s'ka qasje. Ja, për me këti s'ka në falj, blom. Ja, nga, sër të akurën, me sakullin, është e pa mundur me nejt me këtë burë, me këtë mikë të amin që më rritë bashkë për hapë i juve. Pse? Pse për rrënë, blom? Kush më re ka rrënë? Kush në hapë? Po të gjithë ditën ku më lypë telefon, si s'ka posë... Qështë më lypë që vota, me unë të full me njerët për serën, zishtë me një mu, jaroni tem ti, hapë. Kjo për një mërzita shumë. Pa jo për nuk këmë thonë me qëllim keq. Mërzita thash. Jo, e di, valo. Jo, në në shpirë. E diskutu më të amon një avokat më të mirë. Po, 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 jo, po, në pjallim. Po, ti, nga, në vizdi shka. Jam ledhmen burë, i ke bodo vjetë. Nuk të ka hije ty ma mu marrë me kësi farsane se kur njetë nuk u bone njerën ajtë. Që 20 e kusur vjetë një, që të stile ki. O burë, apo të në me po parti politike? E qështë parti politike, që të duhe amin e mestikit, a? Rëpëm që një gojë, se vishë i besë gojë, gjoni, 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 se po rranë. Gjoni, më rësirë. Spol, gjoni, në një gjoni, gjoni, se gojë, spoli për më keshë. Gjoni, pa fa. Besnik, një gojë herë, ta adresi. Unë jem t'i punu shumë, t'i mësu shumë, shtek, si u lukë, t'u më rrenë me dalavere, me më prish parti, nuk jem. Unë e kom formuj parti. Bravo. Edhe e kom jetë tonëve më ju afru. Qashtë. Por, nese nuk i lenë qifti këti në dalavere, me bu rrenë, dalavere, me bu probleme, ka me vesh ajo. E, na duhet me punu t'ashtë, ma seriosisht. Kemi argumente sa të dani bëvur. Në folë prapo. E, unë jem... Pile ku më tha një ranë, burë këtë ashtë mi amore me njëherë një avokat të sanë në mjera atë një se kemë blogë është ka u burë. Këtër më se dinurë, që ashtë ta përmedja... A pëse njëri, njëri që do me punu drejt, me folë drejt, këqyri me ta bo një avokat edhe me paska për një me kjo punë, që me të një mua burë, jo me shku me si... O burë, o në mund tërë që pilaj, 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 o në mund tërë që Ti e din, logaritë në mu, pasha zotin e madhë, si ku për vloë, as për vloë s'ngaj ma shumë. Nuk diskuto. E, po t'gadzoj me mija vota ki me pas pej me e, a mujna mu pojnë njerë njesër? Po, po, shumë. Se bashkë që pas shef pak ma në hëllëcimi, mi spjegun letra dhe nej, shpjallon e jamen, nej sëra, dhe për vloë, kom me ndonë, probleme më. Mos më gjet iftire, mos më gjet fjalë. Ne tash po, ne tash. Ja se Gjonim ka thon, Gjonim ka thon, unë po e kam Gjonit në shtim me çka ti si thon rsi. Po i tham pa shaku, i thon. Po i tham te. Ha po i shkapi. Ha po i shkapi në shim. Ha ti shim. Ha ka lë mirë, tok çaj. Edhe mërzetëm për ti. Po po. Lepe të adrije që thësh, o burë të isha me botë malë, kjo pashkot, pi... Valaj, ti... Jo, pi kolice... Ti dhut me të mytë. Të isha nuk se me hoka. Idiot! Po, adi sa kesh gëzu, thash peqoj në hak, thash sa hi. Po, valaj, dhe në... Edhe në kesh të jo, burë, në kesh të jo. Ishën dojnë për gazeta. E ti më rrënë muë, po, adi si ishën dojnë gazeta, në televizuar, gjithë ka sukur me pa bu, verbu me pa, në kesh... Pa, shë, zoti, pa. Jo, do në menua që ata... Sam se kishë gjithë kishë plenjë, dhe të trijën ditë që ne... Po, shumë, zdita që po i që që gjithë, me orë të shumë. Po, veç, u dhe me rajtë, mu mësu, me rajtë, o, vlo, jem, pa, hesti me mu, se kena me kollën e ti. Këto, që fa shkollë, ko? To kena me lumë ministrë që ty, pali dhe të shka. Maj mirë kësë e ti. Kur? Pa, kur? Letë e pore ka me ti hongër, moje me mu ti, me mu. Kom po shumë vota, pa shati, kom po vota. Bizot për të bëjdi, kena me këtu. Erdhëm rajt aty, votat matë mojët i mëgjën që aty me pa morë në hak, këto me pa morë sahi. Hajde, shumë. Aja bëjnë një kurth. Ja bëjnë një kurth. Se këtë shumë. Po, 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 nëgjë i qojnë shumë. Ja bëjnë një kurth e qojnë. Pa shazot e një kurth, nëgjë i qasë. Mirë që mërëme. A ti piski të mund kësha, dikë shtu, këj mullët shë. Thina ti dilë kështë e ke liftu e dilë folë para me, jam, te hanë, këj edhe...
na i hona, na lok lok. Qu, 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 Meni por me. Meni por me. Vallahi më gën. Mu më ka befasu se kom prit me ti çse. Kush? Çe si ke vet mua? Çe si fjalë që më jep, çe si premtimi më ban, pe bazë që nuk kisha prit kur ti as për njefa. Ja. Po ton katunin e ket shirin. S'ka njëri çerim. Çerimi. Çerimi, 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 çerimi. Ke çerimin e njëri. Veç se ne sen zot e dyse. Edhe ne sen bra. A gjë do më ta bëni pyetje. A, veç, qërimin e kini që din mahala, mos jeni keqa si qërimi, ja, bre? Ja, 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 bre, se vallohi... Që pasha zoti nga 500 euro t'i pru... Shka me bo me 500 euro? U t'mija t'i... A i gore t'i bo me mua? Po ti t'i peki e qërimin, qërimin... A, qa si ke qërimi, a ka kërini mahala? Jo më burë ka pikë të bore, beri ketë bore... Fjoll t'i kina posë, ketë momi për muen? Hej... A i gore t'i bo me mua? Veç, ka... Veç pa... Që t'u 500 euro, jën t'mijat. Unë po t'i loj për basen qerem, burë që ka qëka mundësi me t'dhon tjerat kur t'i bëj t'ja. Pa shas nga asë një cent s'ma ka dhon sa i maj pështër nona nuk bërë. Po që t'u mere, i kipi me e... Ua grën, veç pak një sekund, më zukur ka ma qitë. Se ti po më duket, ketë nuk di a këni bashkëpunu me basen qerem, i këni diskutu këto tema, hajt ja upë me që kash talon që kash. Fjoll t'i këna po se jenë në funën me na 5 ditë më mi dhomë. Dezvill. A, t'ka shni a i norë këtu. O, Dezvill. A ti vetë pe i me në stonë nuk me di. Ej, ngo. Me di që ki pe i me në stonë, jo, jo, jo. Pe i marë këtu. One me... A me di që t'ka qu a i. O, zotin, jo, t'i burin dhe pëngonë si marë. Po, Belival, ha, jo, po, one t'mija t'jem të t'i dhonë a burin dhe jo. Ngo, one për ty kom shumë respektetin shumë mirë. Faleminderit. Apo më vesh se ti e di që mu patëm Karabëhov do pu ma herët apo kupton? Ti e di mirë se çfarë tip jep kono në përbardhë kur kum bëj. Po çato po më çudit mua. Apo kupton? Po besnizi mu ma preshën çta ty nguhun e çta çerima çta falëma. Po unë pi zemrës tem, parë të mia, të mia. Mos e mos e di ti ani se kushëri e kise se të kom shok. O kry. Kom dashamir, s'po do mu korrit me ty. O kry. Unë kam zor obligim. Edhe me t'i kryu edhe tjerat. Hesh për sani. Në përfundimisht, edhe tjerat, ti morë obligim, ti do mu me kryu frekerve, mos ma që gjatë lukë. Je, mos ma që gishtin. T'lut, na? Gishtin, mos ma që, se... Po do të me qëmë se ju... Zemrës, ka dalë, ka dalë. Po do të me qëmë se edhe ti më falë që po thamë këtë tamë në shasman, se kanë thonë i fjallë popullore plesh, bërlis kesh, bishin e sakicës. Edhe në këto bishin e sakicës me marë. Se edhe ti, edhe ti si, ma që qërem, je ka unë niku. Po për vje mirë, po se ti pas kënë shumë. Qëre rëthonat, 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 të ndryshujnë e jetën, ma të lutëna. Unë e po t'i japë, të të mija t'jen, meri. Se di që t'kanë orë dhe që tu. Se vallohë, jo që të muë, po që, që ka naltë më kanë orë, që ka Kali edhe mirë, inshallah me të mirë shimi, hajde për të mirë se ballon me sofjol me shosane kam çe punta se do të më kryj. Me mu si mohabete ma. U kry. Ma, ma. Unë ti prona si burrat. Mirë, faleminderit. Pe marr obligim unë personalisht. Po ma. Unë po të falenderoj që e munduan me kry këtë obligim. Sonte po dalim me pimë. Se kompost ndryshe me vepruan. Lehet mohabet. Jo, nuk kam vakt. Jo, nuk kam vakt. Okej, hajde. Unë pa trier. Atë çafa më herë. O, hajde. Gjera ton dia po stani fyje. Hajde, has. A, mas përpik zotin e kësa qërima e grunaveq. A, zëll zeza, shëtë ka gjithë. Nuk një shonës me ta mu mërvesh. Ata vetë gjuhe në dhunës. Jo, shumë arogant, shumë nuk tipa validit. E policina lajmru t'i pëmë interesant. Po, rastën unë e këmë lajmruat. Prami si ndovi. Të e që ta shpërgjas s'ka ndërmarë ata, po të këshyrim. Besoj si kështon një private, besoj si... Nga, e regullojmë, po. Unë nuk për ju marë ko. Se tash nuk është të thone, po binoki ka dhe obligim dhe i teshëm. Qysh jem të e pone, ata pisat dojnë me nashti prap njeve në problemet e mahershme. Po na pelom një dit, takomi edhe një herë, Gjon, edhe prof, edhe do të me mjallon një përfundim kësaj pune. Besnik edhe Gjon, kje pun duhet në mbyllët. Nuk është mirë që të metë në gjonat hapë në kështë. Ata nuk di në fjallë njerëzore, dojnë vetë dhunë. Për dhunë duhet gjetët një metodë se kështë nuk këshuat. Sa investitorët janë të naik prej Kosovë për shkak të njerëzve. Komplet janë të e bloku.
nuk do më morë me tha profeç, po të kalzojmë kanë qitë pëj taktit. Po, edhe, a të kusë të djeshtë me më morë me tha, po ta po merën me një? Binoku i ka shumë obligim gjonit, edhe unë po të kalzojmë këtë punë nuk ja fali, për hatër shpirti tina nuk ja fali. Unë e kam jaran këto. Mi fali, s'po të kërkush, mi fali. Shka menoj, unë. Do të mja boni zhjide provna. Unë menoj që me dhunë nuk muj me arritë kuzha dhe nuk kemi në atë të niveli me përdur dhunë këtë aspekt. 6 milioni euro i lipën, ajo është vesh për... O, asni... Njyra si lipër, për kush jepa si cent, qëfar... O, asni cent. Asni cent si jepër. Asni cent. E të shkoj me pim ka një, se une kam një takim vërtet, e lom avon të akome, dhe une e kam një njeri që edhe mirë në vesh me ta. Hajde. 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 Pej që mërë me politika, pëshe kreta dhe kamarera të më rrimë. Valla nërdhazion. Ju mërë se ba nërdhazion. Valla fort nërdhazion. Shkruj në emën partisi pa gujnë. Pasha, zotin, hajtë se i pa gujnë. Në emën partisi. Mes, unë e kom jetë më dame që atë gru. Se? Ku, shishin shpes për më adën. Qesh? Së më adë ku, shi, asë nëma, asë gru. Asë gru, dojës nuk jam ka i bim fje, se rëz është. Jam o da, jam o trenuë. Gjoja, gjitha që... Që, veti ka thonë, atë ka thonë. Kur gjëtë keqës ka, veç që s'pi për qemë të kaj që shpi manë edhe që shpo veshët. O, ma që ka të edhina i na modern. Shka mërë qakolijë, qakolijë, thajtë mërë, më vla shka e në trenuë mërë, po më dhe kështu. A ti shka, divërsov, qësh mi thujnë, ose bënë vejana, qësh dush, dhe mdush. Sa u stabilizur, qësh divërsov? Aj, stabilitet, ku ka me gru stabilitet, veç të jetë të poshtën. Ho, le po shëndoj mare. Jo, jo, po nuk e zgjat atë çes baldëskën tyje. Seriozisht, do të dish atë në ratu, a do? Po, po. Taman kështu, a do ni për çaj çika, sa ne dish ndryshaj. Po, po. Do të më solëm se mund ka rrok. Doktorrice, mund ka rrok një problem tjetër. Ti ki njerëz fort. Se ne kena formu partinë, edhe kjo është kjo shumë i madhë në partitë të une. Pasha zotin, po, me sokullin, veç pa. Me mungu... Këtër shveti. Doktor Ritz, ngom ti mu, mungu mu, bjen vota, lëbën e për spitale, po të betona... Une me lëbua? Doktor Ritz ka. Ja, që s'ka. Une, qa që jëmë të shpru me qitë qitë që ja gjitha këti, qa që pozit ke që më kanë qitë, që të shpirë ma këtë. Pani dhe se partijë në A gran, nga ma gran, se ti e mjet i divërcun. Unë e parti. Nga, vishpa. Nga, doktor. Jo e mërë njëri, nga, së boj sinqert njëri. Doktor Ritz, ti mu, unë e ty, po ta unë i fjollë ndere, qiz boj ministret, të buqësis, shka du shki. A di pse? Se din kur s'muën lëpë, kur s'muën pullat, kur rësone, kalt, në krejt i din me mjekësi i kontrolën. Për mjashtë nuk jam veterinore. Pa qasit dhe doktor Ritz bonsh, mbojnë ministret, buqësis. Ngo, e ke një atë thonin që dojnë, sa ma shumë përri me kafrët, qatë ma shumë spidu njerës, që shumë kompletë të shka? Ja, sa ma shumë përri me njerës, atë ma shumë bidu kohë. Doktor Ritz, nëmë s'kim... Një mërë e jo, rëjnë se bashkë u shkatë, se rëzështë u shkatë. Gjënë s'kim vakt? Doktor Ritz, në që vakatë. Ja, ja, në një ambasador. Na ima dhe qysh leqë të sene, une pa diskutu njerë me Besniku nuk disha të tomë. Iiii, për Besniku hi, minister! Kërë me ki? Kush mëre? Ja, minister, minister për he korudhav hi aj. Aska galdzuas? Mi di se korudhav, po edhe asma. Ja, pa i sma mërmenja që bërë dishka pa... Jo, por ja thëjnë që nuk i përpjet, ka hongër lekë. Ka dalë besi që ka njës halë për një njështë në delë mesën. Ka dalë, o, si ide është, ide propozim. Unë për veti nuk kam qef. Unë me nëngu neve ti, ti bosh... E bojnë ambasadore, bre. Jo, bre, minister e bujtësis. Ambasadore, ku pëdajnë? Jo. Ku pëki qërë? Ha? Jo, ambasadore, e minister e bujtësis, bre, burë. Qa mu këtë e kre minister e bujtësis? Ku ka një dhe kjo me bujtësi? O, e këshirë pulla, gënesit, e këtoj, a janë të smu. Qo e ti asam në tonë? Jo, kjo e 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 kjo Nuk di që atë të amparatës. O, më ngu muaj, një ambasadore. A po tënë, ku po tënë? He, a di qysh, a po tënë një ratë se qka është me Besniku e... A po tënë Tërki? A po qëni? Ku ku tënë? A po tënë me Besniku një vojnë bashkë? Dy ambasadora me një. Ani të folje, ajës jam të prit një shoqet. A të prit një shoqet? Po, po, po. A përri me dhe na, bro. Ja, ja. A si kërë presje një shoqet. Tërë, thërë shoqet. Na, ja. Si na, po. Kështë për prit një... Ani të okej, po dalë në tavullin tjetër, bro. Qësh? Po dalë tavullin tjetër. Fol, haqë në mërësërën të kushartë. Jo, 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 së mërë, po mire ki. Ja, mire ki. Qumë, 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 qumë. Po lemra pa qysh. Shka një gjëm mas njerëzve. Po me një shohë që ty hy gjëm. Po po në pak e sinqerë, drejt që e morë. Sa jemi serios tash. A jemi politikuan. A? O budol, për na vim vota, thasht e ti korruptoj. Na vim vota. Qumë me mund. Gosone, kom mes.
Po? Shko lidhe. Besnik ju ngon mua. Po? E shtim. Ja jap mbi besnikit një. Apo kupton? U kry. Edhe na pije vota kjo. Okej. Ngo, çfarë përshkrim te profesorishat, se aty ka vota në shkolla. Çu. Që ti ma e linë zone të kam thirë e bo bised katër syt ashtë para këti djali tezës atë hovës. Djali motrës? Djali... Djali motrës nashtë asë pengon, adi kë... Kë... Kë qëra nëjnë ati mës... E s'ka këptim tash... Adin djali motrës këj tash... Po, po... Mo dhejmë me lëmë vetë të shpija, adin... Janë do... Ma mbeti që së bonë më ndëgju... Ti piku a kol zemra e me që ti, piku a kol a... Më zgoj që ka fashim në asin aty. O, unë e ku marrë për biznis, adin s'ka gjom sheft. A po... Po, adin... Ky, ky... Po mira si... Qa ke vendos ti unë? Ti e një për çka kom nevoj unë. Po. Kjo ti piku a kol, piku a kol... Që për çka kem nevoj, për çka kam nevoj... Ti e din, no? Tash... Ti sa pesho unë... Ti po do me qenë punëtore, me shërby. Unë e ndim si ajo të adin, kur së mundësh me vozit ti, unë e qenë në përshëqni. Kaldon ti mu pëse, edhe qëka përdojnë? A më në më shkëmi bo dhe tyra të shpi se i kam. E, unë e jam tese. A, tese, tese. Tete, ju të gjalli motrës është kjo. Po, po. Kajtë ka përngjoj, interesant. Po, adina përngjojna me motrën ka njerë u totë, më thyrë mama, adin se shumë e këshyri unë e këta. E kom rritë, ujtë o që kam unë, tezë. Piku ka kozë, me piku ka kozë. Astë ka kalë zubenira që une rogë du, 2.000 euro. Nora, 11 më ka thonë, 2.000 be, 2.000. Nora, 11 më nxezë vinë, 5 ma zite shkoj, dilën kom qef me pas pushim, edhe në vit pushimin vjetor me ma pagu edhe sigurimin shëndetësu. Mire, ka të zëmë, ma i banë krejt punë, që kom nevojë. Krejt, që a ki nevojë, te mi e kun, pushim. Kadari, kadari, krejt. Krejt. Hajtë në nëmë i thaë, qëka është e krejt? Këqyri piko ka ozë, bra. Këqyra në të te? Qëka është e krejt? Të këqyri. Qysh? Ti japë hapat. Pa. Të shetiti, bukën, të abi. Mirë. Misafir ti presë. Mirë. Veq, në mramje kom qef me shku të nona. Adin? E gjithë të nona? Po, mramje. Mramje të nona. Të nona, të mramje. Po, mambe, a më në me shku mi bude qyrat. Tite, tite. Që edhe pak, veq edhe pak, mire në vesh, adin? Për pun tani unë t'je din që unë t'blisane. Asi, ka dole. Ta është mramje, ti shkon në shpia, po? Po, shkoj në shpi. Mirë, a gjithë mramje shkon në shpia? Po, gjithë mramje shkoj në shpi se nanën vete, din ti, adin ta kumë spjegu. Bujt në ashtë ta nuk shkon? Paj, nëse është nevoja, adin, veq që une po du kujdestare se dalaverët kanë bo ata. Kërëm për kujdestare, po. Boj me gjithë ku du, ku dush, për kujdestare. Kujdestare. Po, une kom nevoj edhe për gru. Po, na jemi marrë vesh me basin qerim kujdestare. Une për gru asë njetë se kom pasi, une smartona. Jo, po mi e s'ki nevoj mu martu, po, po. Me nejt, me bu, po. Me basketu, pithojnë, basketojmë, basketojmë, nashta një ditë edhe s'pëlqej. Allaj, une kom qef me rogë. Po mirë dhe ta ja punë e rogën, po jo 2.000 euro. 2.000, 2.000 se qyre, 2.000 euro mu dy plaka jëmë ty mlutë. Dy plaka binake, ka 2.000 euro, 4.000. Po ma si, ba si qërim ka thonë, a dynë s'pëdu me e prish, ti me ndohë, qysh donë bënja, 2.000 euro që donë. Qysh plaka? Dy plaka binake, po mlusin mi këshyrë. Po ma, më vonë. I me kërë kërë mësë më shkërëva dhe ti. Më falë, jo, zezë. Qysh dy, ti me plaka, natën... Unë e veç pleq, fmi që si sa në këshyrë. A, dhe pleq? Po, edhe pleq këshyrit. A, me ndohë më si asi. Jo, jo, unë e kujdestare. E, mire, mire, kujdestare. Kujdestare me këshyrit. Një herë, na, muj me bashketu. Po. Bashketojmë. Ti flenë që tu, ti kërë kolbre, edhe unë flenë që aty. Jo, jo, unë e që aty, jo, unë e të nona. Mirë, një herë mujtë flenë që aty. Mirë, hisë një herë, unë e flejshë, po flejmë në një dhomë që duja, po? Jo, jo, unë e nuk flejë, unë e me rogë po du. Po mirë dhe rogën të aja po në dy? Po. Po jo, 2.000 euro. O mamë, më vonë, teze. He, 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 që që se kom kësi djarit pizë. A e ki nona, a e ki qka e ki? Teze. Teze? Teze, po thuj teze. Po unë e kom këshyrë, adin, ka njerë vetë i thomë që mamë, adin, djali mamit, adin, që shtu, ma si s'kom fmi, une? Që djali me gjëmë, kësë rëmë,
E, hai să-i morim vezi, nese, po du me të thonë. Daci, hajde, mos daci, shko bas me qerimin e qëgarin e, shko katë doni, katë doni. Une po du mu marrë vesh, me qerimin, me venire, me kretë që tu që ko me arë, hajde djallë. Meru vesh, ka dush. Ja, mu, dalavere po më bëni herë me rrugë, herë kështu. Mere këto me vete, mere me vete, mere me vete, mere. Mere. Qere të një herë. Qere këtë pis. Hajde. Nal. Nga va në vendë, se... Mjera, qëtë që? E dinë tash sanet e tua, po? Dhe tyrat e tua krejti ke mësu. Po shas, zotin me se zgatë një më shumë se polici ju le me. O, s'manin mu jë për polici. Po edhe për këfar mu nuk manin, po. Ngo mirë, ngo që ka bëtëm. Ti e dinë, sa borqet në i ti. Ti e dinë që edhe nomin një pasunie ki bon fol neve, a? E dinë këto? E dinë këto, a? Tash ja ke nisë, po si edhe shfërcë zërçane. Nuk shkojnë. Shko, ke kujdes. Gjinal, qysh na ke thonë, në qatë data ti dojnë mjetët. Sot kryne i keni ato, ajde, baju tak. Baju. Pis. Po krye edhe qëkja puna? Pa këtë dënë edhe ma e. Ajde, ma e. Agron! I mërë? Allah, që? Që bune? I mërë ngoj? Kër gjabë që të me dënë në dy vetë? Agron, që bërë agron? I kërrej? Këm pratu dy vetë, anë? I mërë pas kërrej, pas kë zagatu. Po ty, po ma deshë, më pratë në në qasë i pozitë. Që më prush, që kam bërë agronit? Treni, ha? Jo, për më shofa autobus. Ti qysh treni? Që bune tje? E një mirë? Porsë, zotin, agron? Ha, që po, desh me rejse, më dull një ole... Lall, ata ka thune e dhama? Jube, dhomen e nxerat e mi, ku që... A, pas ka bërë të gjaka. Jube, se në gjyre. Ka hongër buk, ka në dhëm buk? Jo, lës, dek unë jube. Jo, pas ka hongër, të tërsa në të gukës. Jo, më desh me rejse. Reje, pas ka hongër buk. Jo, bro, që do fërë më rejse. Që qysh me pi, po... Allah, më ka në rejse. Pa, pishe më në rejse, nuk janë tonë si puna. Ka në rejë, edhe nëjë sa të burë, kusht të rejë? Ajë majmune, ajë mjekroqë, ajë. Lika? Lërbeni me këta? Me atë gatin. Pishe prof? Po të kallë dzej, bollë. Bollë më në më mojtë, po. Hajde ta që zemë. Hajde. Qu. Hec. Edhe jubë të një më mreja. Jo, më të rejë. Hec, e së të më mreja. Qu. Se rejë. Qu për të rejë? Jo, më mësë të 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 A moja këmë ngërrit, ja këmë ngërrit, ftyrë.